Lulka Gramo. Vlerë nga ka gjithë mund në shpi, kemi ardhur në sot në shpi, sepse Komodita Home ka zbritje dhe në 75% për Black Friday. Imaginojnë e vetë qarë bërë këtu. Shmënduri. Shmënduri? Që sa shumë njërë që ka? Po hajtë të takojmë Blertën. Blerta! Për shëndetje, si jeni? Mirë, falem dirë që shumë. Mirë se erdhe dhe është nëjësi e madhe për mua që kësaj herë jeni në shtëpin tonë, në shtëpin tonë të madhe Komodita Home. Shumë mirë, shtëpi për shtëpi. Nësaj shtëpia jonë s'ka kuptim pa Komodita, se gjithë elementet i marrë me e bëjmë shtëpin tonë të bukur. Dhe shtëpia jonë tani është në një situatë fantastike pasi që jemi në Black Friday. Jemi në Black Friday, jemi me uljet më të mëdha të vitit, të cilat shkojnë deri në 75% ulje dhe në fakt na ka ngelur vetëm dhe 4 ditë. Dhe është momenti të shfrytëzojmë sasitë, të shfrytëzojmë ofertën dhe të shohim produktet nga afër. Okej, më pëlqeu shumë kjo, prit kaloj këtej unë edhe ta shoh ja një çantë e bukur. Po, çanta e kozmetikës, në fakt që për Black Friday e gjeni për vetëm 1290 lekë, por dhe valixhet. Edhe valixhet, po. Kjo është për masa e madhe valixhës, e cila është 4990 lekë për Black Friday, valixha e mesme e cila është për vetëm 3990 lekë dhe valixha small e vogël është për vetëm 2990 lekë, por valixhet do t'i shohim dhe më pas dhe gjitha për masat. A e di çfarë halli kemi? Po na dhemi brinjë, duam dyshek të mirë të lutem. Dhe dyshekët më të mirë gjeni në Komodita Home, por këtë Black Friday ka një gjë të veçantë, që kanë ulje të shumëfishta, që domethën përveç uljeve ekzistente që kanë për Black Friday kanë pësuar dhe ekstra ulje. Kështu, me që jemi te dysheku Memory për Black Friday ka pësuar 50 euro ekstra ulje. Në qofse më përpara e keni gjetur për 39990 lekë, për Black Friday është për vetëm 34990 lekë. Jo për masa teke, por për masa dopjo ka këtë çmim fantastik për Black Friday. Fantastik. Wow. Dysheku Memory është për të gjitha ata të cilët duan një dyshek të butë, një dyshek të rehatshëm, një dyshek higjienik sepse ka dhe ansoret Air Mesh dhe po ashtu me lartësi deri në 25 cm. Është një dyshek fantastik, po përveç pa tjetër. Përveç dyshekut Memory, kemi dhe gamën e gjërë të dyshekëve e cila është me ulje. Me 100 euro ekstra ulje për shumë lukë. Për kush vazhdojmë tek dysheku? Tek Klaudi. Tek dysheku Klaudi. Që është dhe që shian vitor në Komodita Home. Po, kjo është një dashuri gjithë. Po kjo është i dashuri më vetë. Patjetër, është dysheku më premium në Komodita Home, është dysheku Cloud dhe për Black Friday ka ekstra ulje 100 euro, që do të thënë nga çmimi që kemi gjetur më përpara në uljen e vet, dhe ofertën e vet që ka qenë 69990 lekë, 100 euro ekstra ulje vetëm për Black Friday dhe e gjeni për vetëm 59990 lekë. Dysheku Cloud për të thënë dhe dy fjalë për cilësinë, sepse në fakt që nga momenti që do e provoni këtë dyshek s'ka nevojë për fjalë më. Është një dyshek me lartësi si 38 cm dhe me garanci 10 vjeçare. Ka një bazë poliuretan me dendësi të lartë, po ashtu ka susat individuale të mbështjella me mikrofiber, shtresën Memory për ta bërë sa më të rehatshëm dhe këtë mbishtresë të integruar për të dhënë atë ndjesinë të fjeturit mbi re. Patjetër që dhe nga paraqitja duket që është një dyshek madhështor, por dhe në cilësi është fantastik dhe për këtë Black Friday për vetëm 59990 lekë. Çmimet një dhe cilësia e dyshekëve Komodita Home nuk kanë konkurim. Me thënë të drejtën, janë fantastike. Kemi prapë dysheka, po jo? Më lejo të kaloj në fakt të një nga dysheket më të preferuar të klientëve tanë, që është dysheku hibrid. E që në fakt jo kemi bërë dhe qefin për këtë Black Friday, që vjen vetëm një herë në vit, po dhe më tepër, që vjen vetëm një herë në vit, dhe vjen me shumë fantastik. Dysheku hibrid, që e keni gjetur në ofertën e vetë për vetëm 56.990 lekë, për Black Friday ka 100 euro ekstra ulje këtë çmimi dhe gjeni për vetëm 46.990 lekë. Një dyshek me 10 vite garanci, me 30 cm lartësi, ndër dysheket më të preferuar në Komodita Home, më të zgjedhur nga klientët tanë, dhe ja ku ndodhi mrekullia në Black Friday me çmimet më të mira dhe me këtë çmim fantastik. Domethënë, nëse mua ma gjen gjë për 10 vjet këtë dyshequn, ju ma ktheni? Patjetër, por jetë gjatësia është shumë e madhe sa 10 vite. Kjo është e sigurt, por që për çdo kusht të garancisë dhe gjithçka tjetër, Komodita Home kujdeset që klientët të ngelin të kënaqur në çdo moment dhe gjithmonë. Kuptoj, pa diskutim. Patjetër, duam prap. Patjetër, gama e gjerë e dysheqëve në Komodita Home, të gjitha janë me ekstra ulje për Black Friday. Sigurisht nga çmimet që kanë qenë me ulje, kanë edhe ekstra ulje të tyre vetëm për Black Friday. Ja ku kemi këtu valixhet me që i
kishim edhe për masën small dhe për masën medium. Ah, dua të përmend një produkt i cili veçanërisht për këtë Black Friday ka ardhur dhe si produkt një më i ri në Komodita Home dhe po ashtu edhe me ulje dhe janë setet e çarçafëve. Setet e çarçafëve janë që zonjat gjithmonë me zi presin po. Janë setet e çarçafëve. Dizajni shumë i bukur. Të cilat përveç se vinë me dizajne të reja, vinë edhe me shmime fantastike. Për masa dopjo këtij seti çarçafi është për vetëm 2990 lekë dhe për masa teke për vetëm 2290 lekë dhe duhet të thënë që është një set i plot që ka zarfin e organit, çarçafin e dyshekut dhe klofët e jastëgut, një set 100% pambuk. Dhe jo vetëm këtë dizajn, por shumë dizajne të reja në Komodita Home që janë dhe surprize Black Friday, një produkt i ri, një produkt me dizajne të reja dhe vjen edhe me uljen e Black Friday. Që kështu është momenti që të shfrytëzojmë këto 4 ditë të fundit. 4 të fundit. 4 ditë të fundit ne deri në 75%. Ne që sot. Dhe ja kemi organ dhe jastëk, se gama është e gjerë edhe e tekstileve. Jastëku medium line për vetëm 890 lekë. Unë vdes për jastëk. Dhe po ashtu dhe jorganet e po të njëjtës linjë, jorganet medium line, jorganet të cilët lahen lehtësisht, nuk e ndryshojnë dhe asë formën, asë qepjen pas larjes, për këtë Black Friday vinë me super çmime. Kështu, për masën dopjo të jorganit e gjeni për vetëm 2290 lekë, që do më thënë, për masë dopjo 2290 lekë dhe për masë teke për vetëm 1790 lekë. Çmime si asë njëherë më parë, sepse dhe ullet janë si asë njëherë më parë. Vetëm njëherë në vidën në Black Friday dhe duhet të kuptojt kjo gjëja që sasit, sa vjen dhe limitohen. Ka ngellë 4 ditë. Jo, jo, që më stonë pastaj që s'na tha, që jo, s'kishte, ju tham. Jo, ju tham. Ja u tha, ne ja u pam, po zgjetët të shfajnë. Nuk kam të kash. Pa tjetër dhe batanijet soft touch dhe mbulesat velvet janë në ofertë, sepse janë dërmë të preferuar të klientëve tanë. Po, mbulesa velvet, për shumbu kjo yellow, këtu është ndër mbulesat më fantastike, sepse ka dhe njërën dhe qepjen, pa tjetër. Mbulesa velvet vjen me një qmim për masa dopjo, për vetëm 3590 lek, dhe për masa e sajtë. Sa, misa? 3590 lek, dhe është 3 pjesë është, që do me thënë është mbulesa bashkë me dy klofët e jastëkut. Është e bollshme dhe pashtu vjen edhe në ngjyra nga më të ndryshme siç mund ta shikoni të shumë lloj. Paskal Ermiko, ja. Dhe për masa teke, saj për vetëm 2590 lek. Dhe për të vazhduar dhe me batanijet, ja vetëm një moment. Po, mos sillni batanijet, të lutem, çfarë batanije? Ja. Batanijet soft touch. Batanijet soft touch janë batanije që jo vetëm janë për të kompletuar më shumë edhe për të mbajtur më të ngroft në dhomat e ndënjes ose në dhomat e gjumit, por veç të tjera janë dhe batanije për gjitha zonjat që kanë merrek pas larjes, as nuk lëshojnë fije. A nuk shumë çupushë gjëra, jo? Ai është meraku më i madh i zonja, por në fakt janë fantastike. Dhe vinë në ngjyra të shumëllojshme dhe ç'është më e bukura për Black Friday, për masa teke për vetëm 990 lekë dhe për masa dopje për vetëm 1290 lekë. 10.000 lekë të vjetra, një batalje. Nga të vjetrat fare? Nga të vjetrat fare, po. Nga të vjetrat. Mi e pja 4-5 gjatë. Dhe gjyra ke plot, që kështu, pa tjetër, të ndryshme. Të ndryshme. O Blerda, kam një mera, ti e di, unë e dua shumë kuzhinën. Do shkojmë se kishit të fjeta të atje. E di që kemë rakë temë zirët, njëri kemë rakë vetë. Aman, të lutë, më falaqet e kriatë të në moditës. Sa kanë shkuar ku falaqet tona dhe ato që janë si diamantë. Ja, do shkojmë të kuzhinën. Dhe je ku jemi në setet e të nxereve. Kemi setet e nxereve Belly Shape, është një set e nxere që përbërë nga 6 pjesë, një set e nxere fantastik duhet thënë, që përbërë nga 2 të nxere, 2 tigan dhe 2 kapak. Setet e nxereve Belly Shape për këtë Black Friday është për vetëm 7990 lek. Është një set fantastik me sipërfaqe jo ngjitëse, jo gërvishtëse, më për masat të cilat i përdorim shumë thjeshtë në përditshmërinë tonë dhe veçasaj dhe me kapak dhe kompletuar si set. Përveç setit Belly Shape, kemi dhe setet e të nxereve të tjera po ashtu në ofertë. Setit e nxereve Granit Tech, që mbahet si një ndër setet më të plota, sepse është set 9 pjesësh. Vjen për vetëm 13.990 lekë dhe po ashtu setit e nxereve Bio Diamond, një set me fortësinë, me pamjen dhe po ashtu edhe me shkëlqimin e diamantit, i cili për këtë Black Friday vjen për vetëm 6.990 lekë. Që kështu Alban, ke mundësi zgjedhësh me çfarë ke preferuar? Jo, shikoj. Tani,
Ti do të them vetëm kaq, që jo vetëm që janë me shpinë fantastik, po ka një cilësi të jashtëzakonshme në gatim dhe japin një shije të shkëlqyer gjithë. Në shtëpinë tonë kemi provuar. Kemi të provuar. Na mungojnë vetëm këto. Këto na kanë mbetur për të provuar. Ua, i marrin i merrin. Dita unë si të nxjerrë dhe jo vetëm dyshekët jemi me garanci, por edhe të nxjerrët jemi me garanci pasi që cilësia është e garantuar gjithmonë në Komodita Home. Absolutisht me të nxjerrë tani. Shkojmë në një sektor tjetër se ka. Çon kanë edhe kështu ngjyra vështak. Dhe vazhdojmë me pjatat, që sigurisht e Komodita Home ka një shumë llojshmëri të pjatave dhe për Black Friday janë me çmime deri në 75%. Kështu seti që kemi këtu është një set 18 pjesësh me një punim shumë të veçantë. Po, dhe që e përfitoni për vetëm 5490 lekë. Por si shihet ka edhe një dizajn të veçantë, punim fantastik patjetër. Dhe të gjitha setet e pjatave në Komodita Home po ashtu gjeni me ulje dhe këto 4 ditë fundit është momenti të përfitoni pasi që meqense jemi në periudha festive dhe setet e pjatave kanë qenë shumë të preferuara në këtë Black Friday. Obleta, 18 pjesë kishte kjo? Po, kjo. Po nëse jam familje më e madhe unë? Nëse e familje më e madhe gjithmonë gjen Komodita Home zgjidhje, që kështu ajdeni më. Ka më shumë. Këtu kemi setet e pjatave 31 pjesë. Ja më shumë se 31 nuk bëni. Setet e pjatave Gold Ribbon, të cilat vinë për vetëm 6490 lekë në këtë Black Friday me një dizajn shumë të veçantë. Ndërsetet më të preferuara dhe më të dashura nga klientët tanë, kemi 6 pjata të supës, 6 pjata të antipasës, 6 të ëmbëlsirës, 6 filxhan bashkë me pjatat e tyre përkatës. Një set i plotë dhe i kompletuar që për Black Friday përfitohet për vetëm 6490 lekë. Shiko, hajde dalë më tani. Por duhet të theksojmë gjë në fakt. Po, dua të më theksosh pak sepse çdo ofertë nuk është e pafundme Blerta, apo jo? Nuk është e pafundme dhe në këtë ofertë ka ngel edhe 4 ditë. 4 ditë. Dhe 4 ditë për këtë Black Friday, i cili vjen vetëm një herë në vit dhe vjen në mënyrën më të mirë të mundshme. Këtë Black Friday uljet kanë qenë deri në 75% dhe do jenë deri në datën 29 nëntor, që kështu është momenti të përfitoni. Dhe përveç kësaj, duhet të thënë që sasitë janë të limituara, aq më tepër kur vin drejt fundit. E vërtetë. Që shpjegoni të shpejt, nxitoni, nxitoni, të merrni dhe ju gjitha këto gjëra fantastike. Atmosfera shihet në fshatin e Komodita Home. Kanë ardhur këta. E njëjta atmosferë ju pret edhe në 27 dyqane të Komodita Home në të gjithë Shqipërinë. E nëse doni ta bëni porosinë online, telefononi në 0800 0808, merrni atje përgjigje për çdo pyetje që keni dhe bëni porosinë tuaj nga divani. Absolutisht që po. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë për gjithë ekspozën që bëre. Tani faleminderit edhe ju që na ndoqët, kemi pak punë, do bëj pak shopping. Hajde. Ishte një ngasi e imja që të bënim bashkë këtë rrugëtim të bukur edhe dyqanit ton. Ti nuk ke mbaruar punë akoma me ne. Hajde. Do shkojmë të nxjerrim, sigurt, sigurt të nxjerrim.